Përshëndetje njerëz. E dini kush është ushqimi im i preferuar? Tani po e gatuaj në fakt dhe ndaj u kujtova që ta ndaj me ju. Atëherë dikur, atë që jemi në shqiptarët. Nga padia kemi bërë shumë gjëra gabime. Dikur, tjerëzat ne u ajepshim kafshëve për të ngrënë. Kurse tani, ky është një nga ushqimet më të mira, një ushqim i lehtë për të gjithë njerëzit që janë mbi pesh, mund t'i përdorin. Okej? Okay? Për 20 minuta janë gati, çfarë duhet të hedhim brenda dhe si duhet t'i gatuajmë. Atëherë një kokër qep, që unë i kam bërë gati në fakt, një kokër qep, dy karota, dy kokra domate, 7 thelpin hurdër, dy gjethe dafine, dhe në fund fare, pasi këto i kemi kabërdisur, gjysmën e kësaj do e hedhim sepse shtonë, janë shumë të mira, do t'i mbuloj me ujë dhe nuk do t'i bëjmë të holla, do t'i bëjmë të trasha dhe për 20 minuta janë gati. Në fund fare do të hedhim dy lug uthull molle ose aceto molle të bardhë. Okej? Okay? Dhe është plot me proteina, me magnezium për gjithë njerëzit që janë mbi peshë. Nuk po thot njëri që mos ta hanë dhe ata që janë nën peshë apo ata që janë normal, sepse është një ushqim shumë i lehtë dhe nuk vini rënd si puna e groshëve që të mbajnë gjithë ditën po tash grosh, kurse kjo është i lehtë, merruria përsëri. Shpresoj që të kujtoheni dhe të bëni pse jo. Por është një ushqim me të vërtet shumë i mirë. Dikur u kemi hedhur kafshëve, nga padia njeriu bën shumë gjëra. Gjithsesi, mos harroni të bëni subscribe kanalit tim. Kalofshi një ditë mirë.